Aston Villa nuk ka ndërmen të heqë dorë nga Ernest Muçi. Sulmuesi shqiptar, i cili vetëm 6 muaj më parë u transferua te Beşiktaşi, mund të bëjë një tjetër lëvizje këtë verë. Mediat në Turqi janë të sigurta se Muçi ka gjetur një akord paraprak me Aston Villën, ndërsa tani kanë mbetur vetëm detajet e fundit që të finalizohet marrëveshja. Klubi anglez ka ofruar 19 milion euro për kartonin e 23 vjeçarit, me 15 milion euro që do të shkojnë direkt në arkat e klubit turk, ndërkohë që 4 milionë të tjera do të jenë në formë bonusesh. Muçi pritet të firmosë një kontratë 4 vjeçare me Aston Villën, me pagë vjetore 2.5 milion euro. Marrëveshja duket drejt finalizimit, pasi trajneri Beşiktaşi nuk e ka preferuar shqiptarin në ndeshjet e para të sezonit, ndaj Galatasaray në Superkup dhe Samsunspor në kampionat. Mungesa e hapësirave të klubit turk mund ta bëjë më të lehtë transferimin e Muçit në Angli.